drejt me zotin Basha. Në marrëdhënie dhe bashkëpunim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, ka përcaktuar agjendën e politikës në vend dhe po udhëheq me nismat dhe aksionin e saj finalizimin e luftës tonë të gjatë, pa kompromis e plot sakrifica për të shembur regjimin e Edi Ramës, i cilësuar botërisht si më i korruptuari dhe më i kriminalizuari në rajon. Nisma tona parlamentare për hetimin e vjedhjeve me aferat e inceneratorve, hetimin e mega skandaleve në serit kësaj qeverie, të masakrës zgjedhore të 25 prillit, propozimi ynë për vetingun e politikanëve, konceptimi dhe avancimi prej nesh i një reforme kushtetuese, jetike, për çlirimin e demokracisë nga kapja për një grushti politikanësh, autokrat, të cilët kanë ndërtuar edhe përmes kushtetutës mekanizmat e përjetësimit të pushtetit dhe pasurive të tyre korruptive. Për balja jonë, me kastën 30 vjeçare që ka themeluar dhe mban sistem korrupsionin, pandëshkushmërin dhe gërryerjen e demokracisë përmes manipulimit të zgjedhjeve. Të gjitha këto kanë tronditur fort, më fort se asnjëherë, sistemin e kalbur dhe kanë gjallur si asnjëherë tjetër shpresën se një epokë e re po troket. Epoka e sundimit të ligjit dhe jo e pashalarve dhe bajraktarve politik. Epoka një drejtësie efikase, ku krimi dhe korrupsioni dënohen e nuk drejtojnë vendin. Epoka e Shqipërisë normale, të zhvillimit, drejtësisë, dinjitetit dhe mirëqenjes. Në kuvendin tonë kombëtar të 18 dhjetorit, ne avancuam me vendimet, me nismat tona, për një parti demokratike të pastruar nga hijet e të shkuarës, nga krimi dhe korrupsioni brenda nesh, me bindjen se si është Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Ne morëm vendimet guximshme në linjë me aleatin ton strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që e ka vendosur luftën kundër korrupsionit si përparësi të politikës saj të jashtme dhe ka vënë në shenjestë regjimet autokratike, armike të demokracisë dhe mirëqenjes së qytetarëve.